Përjetësoj e idenë tënde përmes shtypshkrimit. Besoju profesionistëve të shtypshkronjës dhe shtëpisë botuese Millennium i ri. Përvoja e dy dekadave, teknologjia moderne dhe përkushtimi i stafit të specializuar realizojnë një gamë të gjerë produktesh që marrin formë sipas kërkesës së klientit. Libra, revista, fletpalosje, katalog, mjete promocionale me logot personalizuara e gjithçka tjetër vjen në formën më atraktive. Millennium i ri. Ajo që ju duhet për të lënë gjurmë. Na gjeni në kilometrin e 26 të autostradës Tiranë-Durrës,